Numri I lartë I automjeteve në qarkullim ka bërë që në segmentet rrugore kryesore të qytetit bregdetar të krijohet trafik dhe kaos. Prania e emigrantëve për festa gjatë kësaj periudhe është faktori kryesor që ndikon në krijimin e kësaj situate, e cila përsëritet çdo fillim vit. Por nga ana tjetër, edhe punimet në rrugë kanë kushtëzuar lëvizjen e automjeteve, duke bllokuar disa nga nyjet rrugore. Më problematike situata ka qenë këtë të martë në hyrje të Durrësit, por edhe në rrugët që të çojnë përgjatë vijës bregdetare. Trafiku dhe kaosi duket se shoqërojnë drejtuesit e automjeteve në qytet, duke bërë që ky problem të jetë I trashëguar ndër vite, por edhe I pazgjidhur, pa në shkaluar mungesën e parkimeve që është e përhershme në qytetin bregdetar.